edhe për kandidatët për zgjedhjet e pjesëme lokale, sepse duket se janë afër. Paktën presidenti Meta ka theksuar që do të nisin procedurat. Daniela, Partia Demokratike është e gatshme në çdo moment për çdo përballje elektorale dhe për të fituar ato, qofshin ato të pjesëme tani apo edhe të lokalet pas një viti. Por në KQZ rezulton e regjistruar Partia Demokratike drejtuar nga Luzim Basha, do të përdori një ndoshta një mekanizëm tjetër ligjor që ju alion kodi elektoral për të futur në zgjedhje? Çdo institucion është informuar dhe po informohet që Partinë Demokratike me mandat të kuvendit e përfaqëson vetëm Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit. Kushdo të njoftë shoqatën e bravave dhe shurave, tregon që është histori pengmarrjesh. Marrëdhënie mes Pengut dhe pengmarrësit, por nuk është marrëdhënie mes institucioneve zyrtare të një shteti në demokraci. Po nëse nuk e pranon KQZ-ja, Komisioni i Rithemelimit së drejtuesit Partisë Demokratike. Ne po flasim për një demokraci. Ne nuk po flasim për një diktaturë. Në demokraci, vullneti shumicës është ai që prevalon. Pengu mund t'jap vulën me qira, dhe pengmarsi për shkak se ka marrë vulën me qira, mund preferoj që të vullos ai në emër të Pengut. Gjithmonë, demokratët nuk e njohin as atë vulë, as Pengun. Demokratët njohin institucionin që i kanë ngritur me votën e tyre të lirë. Faleminderit ju.